Një herë u tërhoq vetë e 4 vjetë më vonë ju pamundësua kandidimi. Por vendimi nga Komisioni Qendror Zgjedhor nuk e la pa post Samil Ushtakun që u rikthye në komunën e Skënderajt. Si nën kryetar, pas një morie akuzash për njëri tjetrin, a i shtrengoj duart me Bekim Jasharin, kryetarin në largim. Këti të fundit që humbi garen lokale për ball Fadil Nurës, Lushtaku thot se me duart e ti i a dha mandatin e parë, të cilin si pas ti i a kërkoj Jashari. Nderen më ka kërku Bekim Jashari që unë mështë kandidaj për kryetar komune dhe partia demokratike mështë ketë kandidat për kryetar komune. Dhe unë vendosa, unë dhe kryesia partisë në Skënderaj, dhe unë vendosëm që ne t'jemi në shërbim të familjes Jasharit. Këtë, Lushtaku e vlerëson si mundësi të dhënda Jasharit. Ma shumë se gjithçka, do mund ka qenë që unë t'ja epi mundësin që Bekimi tjetë kryetar komunës. Por tashmë ish kryetari nuk theu përgjigje kundrejt këtyre deklaratave. Vetë se një qëndrim të ti për këtë qështje e ka dhënë ditë më parë, ku ka thënë se me 2017-ën, Partia Demokratike Kosovës vendosi ta mbështet me që njerëzit e partisë nuk po pajtoheshin për postin e kryetarit. Jashari që thot të jetë lutur nga PDK-ja që të bëhet pjesë e tyre, unë poshtë në zgjedhjet e 17-tetorit ku mori 20.7% të votave.